Mirë se ardhët njerëz, unë jam Graniti, ose dina këty me vetën e rrodhës, ku kena me lujt një loj shumë bukur. Qysh po më një po, grafikat janë shumë mira, për njëjtën ko edhe loja është shumë e mirë. Kështë që, qërëni këtë video deri në fund, mund si shtjeni koment nëse tani me vazhdu me loja, gjesh me sigur kjo, edhe sigur lojat që i kena lu po të fundit. Qysh po më një po, emrin e ko Hotel Renovator. Të më dhëmë të tyra jonë është me hitë kjo hotel, edhe qatë që ko për më rinovu, me modernizu edhe me bo hotel shumë atë mirë. Kja është hymja hotelit, gjendja për shijet që nuk është shumë e mirë. Potencial ko për së shumë e mirë. Okej, e pas kena një musafirë të paftum, shumë mirë e ko kjo qika që për full, se pullat nuk kanë ven, nuk kanë kur farë veni në hotel. Që që kena me nëzonë që të pullë, me nëzonë për besoj nuk ka problemi madhë, jo po e ka vëlla, me nëfta që e letë. Dhe shumë ma më në me kopë, okej, e kapën pullën, edhe duhet me që pullën me gju jashtë, përna thëtë. Ku me gju? Okej. Të gjena naj dritarë, se diçka me gjujtë. Okej, e marim pullën, edhe, hajde me shaj gjujnë me fë. Fluturoj e lirë! O, harrova që pullat nuk fluturojnë. Shpresojna që e kam bjetu qatë romjen e modhe, për besaj pullat e kam bjetu, e tash e shohëm qka është detyra jonë tjetër. Peshini që i kena 20.000 dollar për me i hargju gjatë rinovimit, edhe të shohëm që shpëna shkon puna. Po, kjo Sandra që është u full, kjo nga tregan masakësi shka du të me bo. Ame po vrejt që është shumë ven i papostër, edhe ven shumë me shumë probleme, ku nuk e dija ka post nëj sëllën prej zëmbi, va pëse kështu i kam bloku dyrt. Okej, tash, te pastrojnë apa kështo. Okej, provojna me i hop dyrt, va kam bloku me. Pas kena me shku të dhoma 101 në katin e por, që të jena të dhoma 107, 105, ecim edhe pak, po me ishëm edhe me vrapu, që ku edhe ma 101. Okej, po vrejet që edhe këtu gjendja katastrof. 4 shtrota të vëgëll. Okej, po pëtët me largu, me i largu në beturinat, edhe krejt qëto dëmë, gjithë se në që përshirë dhe keqë, si me thonë e kena për edhe tyrë me i largu. Okej. Shëm letë u presh. Efektin shumë të mirë gjatë prishje, si kur ta e loja tjetër që e kena lu që o konë në aeroport. Oke, jena të i prish krejtë të gjonat që s'na duen, mosë du të me i pru treja, edhe po pësaj du të me jekë edhe pjesën e përshme të dyshemin. A, që po, veç e je ka një pjesë dyshemis. Ama përshka i ka puna shpejt, nuk ka puna e kadalshme. Hajde provojna që shto me full fuqi, kur përbëj me shumë fuqi, përbëhet ka gja një pjesë e modhët. E shumë adut edhe murin, po edhe murin, po da e shka se që ashtu përshkrujka, është me përqindje, nuk është i këshyrë përqindje dhe i qëta shesh. Okej, përshin e që jena të e nëzirë një pjesë të mrenshme të këti kësoj dhome në fakt. Jena të e shplu komplet, krejt që ka pos, jena të e largu këto tapetat e murit, të shumë a jekën edhe perdet, po edhe perdet të jekën, të shumë bak po mjën jashtë, qyteti mirë pëdohët, po më habitin qëto loja sa shumë përjepër në nësi qytetit, që mënë të më do këti qka e parë nësishme se këtu loja veç mëra në hotelit, po prapë kur këshyrë për shumë pëj dritore nëse e shenë një qytetë që do këtë sa ma real, e japat efektin e vetë, e jekëm edhe në zemjen, qëtë nga gametë edhe pak poshtë, për jekëm edhe këtë në zemjen që e kena qëtë, dhe të mi jekë komplet tapetat, që i knej, qëkojna të shumë që këtë dera a thejetë, dera s'pu thejka përpu qelka. Oooo, këshërë në gjendjen, katastrof. Katastrof, më zvetë një heqë këtë kush e ka po këtë gjendje. Po vrejet që këtë vecese kam pastru të paktën për një 2 vjetë, ja? 2 vjetë e fundit. Sigur që pas ka pastru kërgësh.
Ok, gati, i kena me përqindje, jena mirë përveç muret. Muret po shkojnë shumë akadole. Po që shtash dojna me punu pak ma shumë të muret që edhe përqindjen e mureve e kena rrit kaja. Që atje na e të provojna me rog. Nashta duhet edhe këtë pjesën e nalt. Po. Ok, shtash kaja mirë ke. Që edhe që të pjesë e kryna me një gotit. Jesh në posht ka me të pak. Gati u kry. Sa ma shumë fuqi që përmerë, sa ma shumë po kop me një goditje. Pja vlen me prit pak që me godit me full fuqi. Ok, tash e shfrizojnë arostin me kry edhe qëtë pjesën e pështme. Para se me shku të EVC-at me më kujdes për to pak se gjendja ish katastrof. Ok. Ah, që ku e një zë këto? Që që pas ka shku menja me e bo ato? Që të e pas në arru krejt qëtë pjesë. Mira edhe e kena arru qëtë pjesë. Dhe me dhëmë pjesa e poshtë u kry 100%. Ta shë kena edhe qëtu mure tapetat mja i krejt. Që në ka mejtë shumë pak, veç edhe 3%. Në ashta që ta shkryhet, 99%. Edhe që kështë të bëhet 100%. Që edhe një metë. E kena bo dhe më dhonë 100% muret edhe pjesën e pashtme. Tash në kamet vish me largu komplet bërlogon. Që po shqit këto kamet edhe pak. Okej. Që pi largujna kadal dole, e kena bo 96%. Edhe u kryo edhe pjesë e bërlogot, kështu që tash të shohëm që përna thotë Sandra. Do me thonë, prej këtë që aso e dhu me qyshka, e këna nëzirë këtë bardo me të veç thotë, do me thonë. Do të me qitë garan tapetat treja, tapetat murit. Clean leftovers, okej. Do e do me thonë qëto që kanë me të me i pastru. Qëto që e shohëm e përdorëm një pajisje tjetër. Ata që përfshina. Okej, për më përqenë qysh për funksionaj ka. Qaj pe i theth ka këto me fshis. E shoma, mënëm që të nalt? Jo. Qaj krejt o kaj fshin këto. E pas këna fshis e në fushishme. Ka dhe dole dojna me bo një super ven. Masanaj. Nashta kena me hargju $20,000 të ble, po ma merë menja mobilje treja, nuk këtë loja herë e porë që beluj, asë nuk e kom testu gote, veç e kom shru me regullu se tingsat para videos, shto që kejtë e surprizi për juve edhe për mu. Oke, kena kry krejt, po përvazhdoj nga veç edhe pak, që mës me mejt asë një pik, tash ka orë koha për me i vendos tapetat e murit, edhe tapetat, edhe do më dhëmë posht me shtru në ashtat e pjës të qatë dhe që dojnë. Kështu që për me bo këtë pun, të shohëm qysh funksionan, okej, që e kena për flor, e kena tiso loje këkan, mundë me zgjell keramika për shambull, me zgjell tepe, me zgjell me dru me bo, edhe e kena me gur, kështu që për me nëj, mas miri kish dojnë në ashtat me keramika, ti shohëm qëfar dizajn një pas ka. Drejten mjë të regu zërë me vendus cëlla ma e sak, po jëm pa du me bëm më do kështë modern. E për modern e bojna me keramikat borda. A kena pore mi aftushëm. Nuk po kushtaj kanë shumë shtrejt, sa problemi madh. Peshtrojna kejt me keramikat borda, masa ne ju në fund mëni me më të regu apo del mira jo. A ju ka pëqym, fakt, që akum djerën e për i këti hotelit. Që e kësër në ketë këto për dolin. Që atje nuk e dija për dolin, sa ki jo. Vrete shumë. Po mdo këtë dhëtë, po, dhëtë me jekë. Dhëtë me përdur atë pajisjen ma herët që këna posë, shto. Vrete ne. Hoppa i prisha dhe do keramika 3 apo s'ko lidhje. Po da shka gjithësysh me je këto se për në nxjerë kam problem. Edhe pse përqindja o mush 100%, për në nxjerë ka problem asanej.
Ok, haide de pac vazhdojm. Që të nalt kam hit pak. Ka edhe pëm do këtë e kryto me shto. Nalt besojve që kena kry. Ka edhe tash peshtrojna prap keramika. Për para se mi bo keramika du me pruvu me i fshi që tu. Ose hajde të shohë ma shkat rohën. Që kja? Jo. E që kjo që të amëna me e kop. Ok, që kjo u shkat ru. Të pak të ndi shka bënëm. Shkojna e zgjedhëm keramikat. E borda si kur ma heret. A i kena të njëta të selektume. Po. Që edhe atë në qësh. Edhe u bo me keramikat borda që kjo pjesë. Dhe me dhonë, që kja punu kry, ta shkojna me mure. Për mure e shohëm cëla ashtë, është kja poshtë. Edhe qa me zgjedhë, mëndu me bo me titojna në dreshëm, normal që keramik nuk e bojna, po e shohëm që kja për shambull. Jo, kështë s'kam qef, nuk më pëlqen heq. Ka, është ka gjanë trend, kote e fundit qaja, po mu së më pëlqen. E, që shtë dhe nashta, me panela, nuk e dija del ma interesant. Nuk e dija i shkan shëm, për ma mirë se sa qa po ma herët. Shohëm tjera. Okej. Okay. Edhe shto janë deri dikon tjeshme. Vesh e zgjedhëm i shohëm krejt që mësë me mit pajdallu. Okej, okay, shto përmesho me bo si gjungull. Amo nashta këto i përdorëm vesh të një pjesë. Edhe pas kina paintings. Shto të shohëm që kja me shku me që to a ka vazhdan krejt njejt a është tema, okej okay. Mërëm do me dhanë me e bo që shtë po nuk ka që pëm pëlqen që është të shëm të zjedhëm një ma adekuatën që kjo panels që kjo ka të më pëlqy mas shumë të dhe qëta që i pëm sa janë adekuatë për këtë nuk e di pë mirë për dokët. Okej, okay, që ka vendosën vetë, po okej, okay, e mbulej edhe ato. Jo, në fakt, tja po glishët, herë po del, herë s'po del. Si një lajk glishë. Okej, okay, edhe këto po vendosën ka dal, po kushtaj kanë pak, po jo tipre. E tash jena, jem ka du me provu me vos gjithjen për shto. Që keshë nga ka me të keshë, me shkatru krejt. So here o vos gjithja. Të shoma, a më në me ndryshu pak për shambull. A edhe që shpo da mu dok. Këto nuk jam, nuk përdorem për krejt hotelin, për përmënaj për krejt ond. Por në masi përpritaj me dizajnu këtu krejt pe përdorin të naon, se këtu zakonisht përpesaj në tjera pjesë përdorin qëto panelat për në ashta ma vone dekorojna, njerë i bojna këto, masa në e bojmë diko në ndryshem. E edhe qëto në kam i pak. U kam e qëta është të shumë qëtë okej okay, qëtë po më ishëm një pjesë me qitë që kam e edhe qëtë një edhe qëtë e fundit fret edhe knej po më ishëm plus qatë janë altë po më ishëm. Okej, okay, qysh përmëni me po ka gja hjeshtë më dollë, ka gja shtrajtë ku do këtë ashtë ama jam ka du shpejt me me bo edhe pjesën e nolt. Pret ne jo që të shkojnë. Na është ta që shtë diqka këshku. Zdjamo në me bo pjesën e nolt. A du të me onë tjetër pjesë. Të shumë me floor apo në lehen. Pret ne dollëm prej këtë. Shkojna me floor. Që të. Edhe stone. E zgjede që sa në gjyre diqka. Ja praps në lehen. Për nalt nuk është për bajka njerë për njerë. Për në thët me hop një në tablet me hop një program booking. Now for the most pleasant part, furnishing. Let's start with beds. Guests need to have. Okej, kena me ble, kena me ble një shtrat. Tash shkova me ble shtrat. Okej, tash shkojna
Te remove tool, walls, të shumë, të shkja, shkja është për këto mobiljet që kena me i vendos tash. Të shumë, tash apo dojna me bëllë dhëmë të fjetjes, nëse po. Veç që to mënë me i vendos. Kjush mënë me seal, me Q edhe me E. Hajde, lojmë shto në qësh, mas i kena dytë fëtumë. Njënë, njënë, nënë, tjetër, tjetër, nënë. Mirë është. Ta shë ja bëjna edhe një tavolin. Të shumë akona një tjetër, veç që kja ka ka, më përmërëm një tavolin matë mirë. Që është të diçka, edhe këtu ka kanë. Se shko ku që avish dhe mës pas ka shëmë. Pe qesëm një është. Masa ne... Okej, për më shumë e zgjëllë në LTP, e. Etë ne shkja për më dove pe kryj ka paka shumë punën. Një që atje, edhe një tjetër form. E qesëm... Qita e këthejna për tjetër nën, që është? Qesim qëtë. Okej. Të shumë që ako tjetër. Që ka rika, po në vyn ka rika, po tjera ka rika. Ma shumë karrika që ishin shku me qëta. Qëtë bën. Edhe qëtë një. Okej. Që dojnë me mojtë në i takem dolin qëtë. Po më një në kanë të mirë bret. Fartë mirë aga del. Jam i surprizum sa mirë po del. Kundrej kushtë të qia që i kena. Se s'pona e pëshumë opcione që është demo loja. Perde. E, përdet kanë me bënë ndryshimin. Që, një shkanë që të. Një tjetër që të. Edhe në vynë me këshyra ako këso përde që janë për onësh. E shumë edhe roletat në shtaj vendusim. Pret, deri ku për shkanë, deri pusht krejtë, së pëmë për qenë shumë. Ti shok krejtë lojet. Me bëve që shtë përden. Për me në i roletat, një që të, së për në len që të. A, nuk përbëjka, për më nukë të përbëjka dyot. Ose roletat, ose përdët. Së kena bro që me bë. E lojmë saj për këtë përdët, për këshyri mësë në një tjetër asisht. Jo, së përshy. Hajtë për vendosim edhe një që shtë, edhe një që shtë shka. Që me deshtë me mshelë krejtë, më nëm do më thonë. Edhe ta shkojna e shohëm që ako, okej, që të mënëm i përdurve që të shohëm qëfar e ko, qëfar dizojna. Okej, veç nuk e di ku e veni adekuat për qëto. Me lonë qëto, së po ma mushtinim, se pënda veni, që qëto po më shumë në. Veç pak ako tjetër që edhe kjo përshkaj, ka pës pas ka hapsir mi aftushëm. Pe lojna qëto qëto. Kur dhe loja full verzion, atër sigur t'ko me posë shumë opcione. Që ta mënëm në ashta me vendosë që të dikon, po s'pe përdurëm heq. Na një kësë të vogële ako, veç të më lojën që shkushirë. Për me ilon. S'kena ven për këto. S'kena ven heq. Ok, që t'i kena të lulla. Cëla ma adekuotja për që të pas ka shumë, ka gja shumë lullak. Kundrej sa në tjera që s'po ka shumë, lulla pas ka bëll, jam mes të parës edhe dytës në dyshen për që të. Që të vendos atë vëglen, e që të du me vendos një peqatimet më loja. Që të ose që atje, ose në ashta. Hajtë për vendosim që të. Okej. Nuk është për do këtë cash. Ta është koha për televizor, ku mja vendos televizorin. Për pesë nuk kam në i ditë sakt në ashtë ashtë të. Kur jam për shtrit këtë, ku me këshyrë televizor. Për shtë. Ja tërkoj nuk përsha që shkanë televizori. Që me mujtë amën me këshyrë atë. Pak nalt në ashtë ashtë, apo s'ko lidhje. Edhe lompa. Po, Samira pas kam bëhe efektin e timve.
Ku del loja Fullers jam pas na me met një 2-3 orë, nashta na i her me me kët loj. Një dritu me vendos që të vesh për shef. Një që të. Dhe përse më fakt kur që janë të ndryqu, po s'ka lidhje. Qëtash më kujtu që mënëm, o, oh, që që këna lëmë vecin. Mënëm me u këthy pak mëropa, që të. Të shohën, që të. Cëla një ma dhe fotja për me ilon teshat. E këthejna mërë, që shtë. Nuk po kona një ma të modhe. Jo. Shkja ba ma e modhe, apelojmë qëta. Mira është. Një më him, WC, jo më bloku. Edhe shumë që ako tjetër, lamps, wall lamps, edhe... Okej. Okay. Do një e kena, po kjo vishko ka funksional. A më pas ka dhe tjetër dhe më thonë. Po në thot me vendu sot dy karika. Sko këna gonë të i këshyr hesh këto sërë në që ka i kërkan misioni me vendu. Pas shyre. Qëta e shesim, qëta. Ako matë modhe. Pas ka dhe piktura. Në qëta pas shyre. Vetë mës rrasesh për del në një edhe me modhe. O, oh, shfar pikturat mira pas ka. Të vendosin njerë që të pas qyre. Që të divan. Masa ne i këshyre. Tash që ka kërku loja prej neve është karrika. E dhe më hani kom vendos karrikat ga ben. Përderi sa shatës t'na i ka pranu. Kysh më në me jek di që ish këtë karrik. Okej. Okay. Ti vendosim që ato karrikat tjera. Okej, okay, edhe këto a jekëm. Po më ishëm i eksanët. Ka gjallet. Qa edhe këto. Ska ka zërë me jek. Ska ka nevoj me ndjerë gjithat pa isin. Okej, okay, ta është, a bëjmë na, i vendosim dy karrikat. Bashk karrikat këna mitë këtë, a kona një ma adekuate, që të përshkaj kanë ma shë. Një është të, edhe një në tjetër nënë që është të. Perfekt. Ka përshtotët, perfekt. Ta është përna lyp edhe dekorime, 5 dekorime, që i gjenë shpejt. Ku mënët me honë. Ta dekorim a njëjmë për shambull që to. Sen, s'na i ka njëjmë, me honë me njëjmë. I këshëm pas dy, në më pëdash ka tjera dekorime. Të shumë nash ta konaj opcion dikon ekstra për dekorime. Okej, okay, wall decorations. A njëjmë këto. Pret një shëtë piktur, dojna mi avon një vend. Na i pikture shëtë. Jo, s'po shkan. I pikture si shikja që të du me, që është. Papagola. Okej. Okej, wall decorations na i kanë gjithë 2, pej 3, ama dhe standing decoration. Mu që gjepëm dogo që standing decoration, që është dekorim që rrinë, që me dhonë kom veta. E për të murit, nga kanë gjithë pashyren, edhe nga kanë gjithë shto. Okej, ta shkoj nga e bëjmë, përshat dhe këto përshkryj ka standing decorations, që kjo ka ka dull kjo kategoris, dja dull veta, s'ka shtë të dalu iq. Shkoj nga këto i lojmë, më në me lojnë edhe që atje kellë, pas nuk pedi sak që apo janë. Po ja u gjena një vend ikon. Qa që të përshambull një amënë. Jo s'na lejka. Një apelojmë që të. Ro pusht. Unë e qita ajo ro pusht. Qa një liber që të. Bele bele që të më në me qitë libra. Vesh me gonë me nalon loja. Nuk e tipë se sakt s'po nalen.
Po thot është e bllokuar me diçka. Okej, okay, një libër që anej. Edhe qëtë një tjetër. E knej poshtë së përna leje ka fërkluja. E lasht njëtën libër që ato pas ka shisha, qiri. Qirin më në melon ashtë ashtë. Një që i knej. Një që i knej. Një që anej. Edhe që me shira të nautë. Edhe një du melon shtë. E di që si kom pozicionu mirë për s'ka lidi. Që ato e te prova me që ato të fundin. Okej, okay, tash. Që edhe wall decorations këto. Edhe një dhe më një gjejna një. Pret vesh të gjejna një vend pak ma adekuat. Ja, qasoj s'pja gjej venin për dojna me. Dojna me. Gjetë na një që shka ndikon. Qëtoj t'ja gjej ndikon. Masi me e vabër. Pës për di sakt. Ajt, pëllojmë qëtë. Mira është. Okej. Lovely. Now for the bathroom and then we're good to tash, tash në pas ka met veç edhe WC-a. Edhe po thot jena gati për me u kry kjo pun. Start by cleaning up. Fillimisht e fillojna me me fshi kapak. Me pastru një herë. Ka nevoj mi i krejt senet. Po dash ka mi styrja dhe këto. Të shumë ma thejt dhe që ke pjesa pusht. Po. Okej, okay, veç qërë nësa mirë po brishat. Kja loj definitivisht për njerë që janë madurushëm, kanë kohë me këshyrë vedjen, me shiju ndryshimin pej fillimin fënd. Bashdu me ditë sa kanë menajt me këshyrë dherin fënd. Mu tepër po mu luj ka ashtë dhe jam i sigur që me pas me gonë këtë opcionet qelë, mës me gonë loja veç dhema, kësha met një 2 orë të regullu. Okej, okay, pas shyrat, për më dogan funksionalen, ashtë ta s'ko nevoj me i krish. Edhe dritat, për nashtë ta i gjejnë edhe matë mira. Okej, okay, mira është. Ta është dhëtë me pas trupak, për ishte pëshim të i e kumë edhe qëta. Okej, okay, edhe qëtë dyja kanë metë. Edhe ta është e pas trojnë a shpejtë. Me qëto. Okej. Okay. Pastrimi gati u bë. Qa kanë me qëto nuk e di. Tash po du me dit. Ka dollën këto. Nashta ka ka konë shqem për moca. Edhe tash. Kaur, okej, okay. Tash o koha me bo njëtin sen që e gëna batje. Me bo njëherë murin. Ose, mundëm edhe me njës me pjesën e pashtme. Normal që keramika në WC-ja shkojnë. Po, dojna me bo me të keramika ma për WC-ja. Okej, okay, ka ka qëkët dizajn, po ka ka im shelt. Du të me gjithë nëjë dizajn që është i qelt që mundëm me bo. Hajde, provojna me qëto. Të bojna pak ma. Po të duna me menu edhe me përshtat me këtë pjesën tjetër. E njyrat nuk e që përshkojnë shumë. Kështu që na shtap e ndraj prap. Pret një shke njyrë që shish dok. Dhet me përshtat edhe me kënej. Hajde e bojna me që njyrën tjetër që ke përshtatët shumë a mirë. A kena pare. Pore, pas kena, a më diqka s'po mlen. Po ta shka me i prish njerë këto që a kena bo. S'po bëjga me i shqit për mi, kështu që i prishëm. Njerë let prishëm pjesa pashtme.
Okej. Edhe e bojna clean që to shumit pak. Okej. Kthejm prap te floor që design që e kena vendos. E bojna prej që anej, pusht. Komplet dhe më që të pjesë. Edhe që u kry, ta shvish dalin krejt për automatik. Okej, okay, që kjo pjesë u kry, ta shë e bëjna murin. Që këgja me rëndësi që ta shmi a që lupak me... me design. Ajde që kjo që të pëmdo këtë interesant. Nështë ta ishdo është keramika dhe knej me bo, po po kam qef me bo pak ma ndryshe. Okej. Okay. Po ndoga do kry. Okej, okay, tash do të me bo me pru sholën edhe masanaj kejt ato qa jeko ma heret, kështu që hina të këtë. Veç këtu më dohet halo se këna regullu pjesën e nolt, së di avja në fund, a u dosh me bo një të në ku. Okej, okay, shkojna të që të, a kena hapsirë për të ne. Ku me pozicionu mas mire, që kjo dhe ishta është ma e mira për ndohet. Jo ku me ditë qka për... Ose kena dhe që ishte edhe ma... ma shtrajt për ndohet që ishte. Veç du të me vendu që shprevoj në pozicion. Mu... ma me qef e kësha bo qëto. Okej. Okay. Me bo qëto të qyshe. Asë pëm kujtohet ku ke kjo ma heret. Këto e bëjmë qëtë. Masa në i shkoj në... A i kena qëtë jo. Shower. Edhe këto pëm ishë me bë. Ok, këto se bëjnë a heq. Ta shëto. Me bë shiknej, ose shtu kop. Di që pëm delë në ashta pak që detëshëm, ama asë nuk shvira për tjera modele, për që apet më të mirën e pas në zhjetë. E, tash që kja është shumë e rëndësi, jo që shka e marët shumë e modhe, për me konë me vogël qështë. Qështë me dy, ama me vogël qështë për pozicionojmë. Okej. Okay. Në gjyra ka mujt me on pak ma e qelt, po s'ko lidhje. Qa është kja nuk t'i dala i shumë t'vogla. Ka kanë këtë, okej, okay, qëta ja lojna që të dikën. Vele, vele, ja lojna 2, për siguri. Brushën që të dikën e shojna, vish më duk një. Shira, edhe gjona tjera që paska. Këto që në gjitën në mërë. Okej, okay, që kja mënët me ardhë që të. Kretë ne, që të e lojna. Masa ne që kja në gjitët që të. Mënët me kona dhe kënej. Që kja mënët me kona. Edhe kjo që të. Gja një farë arkitekti po do të mu vënë këtë loj. Qëto pasqyrë ata është do të me hi shpejt me shkatru që të pasqyrën kënej. Edhe drita ata është skokur farë kuptimi. Edhe na paska me që ato pa pa kry. Qëto dhe më dhe ne bëna më dhe qatë pjesë. Që këtë drit me mujtë mulqu si shkon keq. Edhe ta shkojnë a pusht. Nëj diçka tjetër këto i këshërëm. Nëj dritë mirë besa i shkon.
Un avais meştaş. Po. Un ama yoksa drita për WC nuk ka kuptim kja. Nashta që shtë dhe ishka një të thjesht. Përkose shpelojmë qëta. Spas ka shumë opcione, nuk e di pse pas kam bërë kaq pak. E që këto drita që çka nuk e di. Okej, ja kjo nuk ka kaj qelt. Kish bërë dhe kjo tjetër, apo dhe kjo që nuk ka keq. Vesh nuk ve kuptaj pjesën e nalt. Do më nëmë pjesën. A duhet me bo me vol. Do më nëmë pjesën nalt, për më në me punu. As me vol, as me flor. Tash, a ka më qelë ma vonë që me regullu pjesën e nalt, nuk e di. Për nejse, pret ne që është nga ka dollë. Qa më kërkohet prej neve, add storage. Na duhet edhe një dishka, një vend për melon, do më dhonë. Melon në istan. Shkojnë atë storage. Kabinet. Halo nuk e gjeta storage. Check, ja. Dishka ma të vogël. Jo, qështa. Qështa në ashtë ashtë të këshë mujtë me lën. Edhe pse nuk shkanë kja këto veç. Hajt, pelojmë qështa veç sa për me mush. Masi po nga kërkan misioni. Po nga kërkan edhe shower. Po da shka gjithqysh me bërë një shower, dhe më thonë. Kështu që ka pjesë e misionit. Shower. E, ku me botash. Tash, t'kena lën vend për këto heq. Vesh nëse ka naj design tjetër që shkan që s'paska. Kështu që dhët me as këtu fërët s'ka kuptim me lan qëtu tash jo të shon apo bën që të qësh jo këka të blugu qaj dekorimi që në mërë në mënë qëta dhët me i dekorimi jo po e litra vëcis. Qëta është bënë? Pak që deqëm, mu së kam pëlqenë, për veç ma si përna e kërkanë. Se normal së cekë shumë bërë që të. Ta është përna kërkanë, aksesoris ma shumë. Edhe një wall lamp. Ok, gjejna një wall lamp, që është të kërkanë. Veç të gjejna një ma tjeshme. Edhe qesëm që të. Mira. Tash edhe aksesoris në kanë mejt. Me gjeta kategorim beti. Ana është ta veç kështë. Po wall aksesoris. Washstand. Okay. Shkojnë a wall aksesoris. Kështojnë a qëto që e këna post ma heret. Vishë që isëm këtëne. Edhe qako tjera. Këto mënë me bo në ikonë, veç me qitë sa me mush numren. E kam një ide. Jo, më faks për bajka. Qa dhe ishta me bo une. Shkja nuk përdi që ashtë. E qesëm qëtë, edhe përse së përdi që farë funksionis. A po, kja me lëmë femin për mdovet. Lajmë një që anaj, një që kënaj. Edhe një opem shrifëm që të visa për më mosh numri. Okej. Excellent. Now you can confirm the booking. Remember that you can always add new furnishings. Dhe më thonë, hoteli është i gatshëm për me pranu klienta. Edhe dorën zemër, u po, përveç që të mure që nuk e di pëse në kanë mejt pa kry. Po, tash më në me hi në përmes programit. Dhe booking, edhe klientat më në me pranu. Ta është që kjo edhu ma jonë, qmimi ka bo 50 dolar nota. Qysh më në me pranu këta, nuk e dija dhe pënë që shtë. Po, edhe tjetërën e kopëm.
Elena. Our first guests have just checked in and they look satisfied. It's all thanks to you. Okay, po thot që klienta avat ju pëlqy, çdo sa në rregull, edhe po na falënderoneve. The other will appreciate comfort. Un klientat spisha veç mira. Fort ka dal jeshëm. Un drejt që shkom punu. Për mësh. Pa pos ide që shkom ndal. Ama tash po më shëm. Të shom afsh fjol, afjola për dhumë në një. Po thot me shtu edhe një sofa edhe plants. Hajde ash bëjna shpejt. Një sofa. A po vëlla, shka për i shkajka. Që shtu i shka në shën. Veç pak ako model ma të mirë. Ma shumë për që i ka shkyse, për 7 ka me background. Edhe plants o ka në lyp. Në shta mos në kërka në i sen. A, janë që të, jo. Që shtë. Një ma të mollë dhe dishka. Okay. Perfect. I think that's enough for today. It's time to take a break and earn money from our first night. Perfect. Do më dhonë klienta ju ka pëlqy, aty më pas ka pëlqy në ashtë tamë fëtë, që që kam po. Edhe na tash veç e shillim open and day up. Ok, po do të më nëjtë me shill programin. And day. Edhe take cash, tash më në me mërë porët, $100, se dy veta ka $50 nota. Review nga kanë lonë një një knaqëm dedikën, tjetër jo qaqëm, që shpesha. Edhe e morëm kishin. $100 i banëm. Leveli i porë u kry, nuk e di juve që ka pëlqy si loj, e di që u zgotë shumë, edhe ta më në kompunu ashtë ma shumë për... Ma shumë për... Qefi sigur me lu për veti, për një dëngot të full ka pak. Shpresoj që ju ka pëlqy, nëse po atëherë bëjeni shumë like atë video edhe shkrujeni në koment që keni këshyrë deri në fund. Bashkë po du me ditë so veta për juve keni këshyrë deri në fund. Shpresoj që shihemi në video në rrës edhe tëng tëng.